Berisha futet në lojë. Mungesa e lojtarëve e bëri të vetën. Vazhdon Jakush Harkimi i tij. E kupton këtë Bakakis. Gon Bernard Berisha. Një lojtar që nuk Bernard Berisha nuk ka rinjë që të futet në zonë. Mirë depërton Berisha, para ti është Celina, topi pikërisht. Kërkon depërtimin Bernardi. Ja kthen topin Bernardi. Berisha. Berisha dhe njerë. Top në kërëmë. Në topin shumë pak opcione në fush për të koncet për para. Berisha. Presjoni Bakakis. Topit e për... Gjorgjia, sigurisht Gjorgjia dhe të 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 me Bernard Berisha. Një lirë në kërëmë. Ja mundësia, Berisha! Me një gol jashtë takonishtë!